Ksenia Breus, një nën Ukrajina, se sa po kam bëritur në Vlorë. Ajo nuk priti 24 shkurtin ditën e sulmit rus në bi Ukrajin për të larguar, por e lakjevi një ditë para së bashku me fëmjet e saj. Udhëtimi ishte i gjatë dhe i lodhë shëmë, por tashme i gëzohen faktit se kanë bëritur në një shtetë të sigur të të qetë. 21 dhejës. Në të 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 21 ditë u dhëtova në përbot me fëmijët e mi me makinën time. Fidimisht dolem nga Ukrajina dhe shkuam në Moldavi, më pas drejt Rumanis, kaluam në Bulgari dhe pastaj në Macedonin e Veriut dhe në fund bëritem këtu në Shqipëri. Unë kam pasaporte e Europiane pasi më paru dhe shumë, e kisha më të thjesht të kaloja, ndërsa familja tjetër ka vetëm dokumentat Ukrajinase. Buri im është në Ukrajin, ati nuk i lejohet të lërë vendin. Kam folur me të, situata është shumë e frikshme dhe shumë e rezikshme. Filimisht familjet e para i priti bashkom basi i tyre Anzar Popov, i cili ka muaj që jeton në Shqipëri. I live in Vlora Unë jetoj në Vlorë prej një viti e gjysëm, më pëlqin këj qytet dhe dua Shqipërin. Mamaja ime jeton në një fshat të Kjevit, gjagja im është në Kjev po ashtu. Situata është shumë e keqje pasi raketat balistike ruse kanë shkatëruar qytetin. Êshtë të vërshirë ti marë të afermit mi në Vlorë, pasi në Kjev dhe Karkiv janë zonat në zeta dhe ka luftime me armë të rënda, ka munges të naftës dhe benzinës dhe është të vërshirë që të nisesh me makin, pasi avionët janë blokuar, disa prej njerëzve që janë nisur me makin janë vrarë, është situate rezikshme. Familjet e ardhura nga Ukraina do të strehojnë në një bazë në Sarand, pasi drejtoria e kufirit në vlorë shprehet se nuk ka ambjentet e duhurat të strehimit.